Të u thosh në segmentin Tiran-Durrës për gjatë natës është thuaj se pa mundur për shkak të mungesës së ndryqimit, një pjesë e mirë drejtuesve e shohin këtë si problematik dhe burim aksidenti, ndërsa ende nuk është ndërhyrë për të rregulluar kjo problematik. Pavarësisht se distanca e rrugës interurbane kryesore Tiran-Durrës nuk i kalon 30 km, i gjithë segmenti është në errësirë. Për të përshkuar këtë aks, duhet të jesh vigjilent si drejtues mjeti dhe të kesh dritat e automjetit me ndriçim të fortë, pasi fushpamja është e kufizuar si pasojë mungesës së ndriçimit. Përgjatë natës në këtë segment kanë ndodhur shumë aksidente, të ndikuar në një pjesë të rasteve nga ndriçimi dhe segmenti me gropa. Edhe në ato akse ku infrastruktura e ndriçimit është e pranishme, siç është edhe aksi nga kthesa e Kamzës për në drejtim të Rinasit, mungon kujdesi që këto drita të ndizen. Në disa raste të tjera, këto drita janë të djegura. Drejtuesit e mjeteve tregojnë për vështirësitë e udhëtimit gjatë natës në këtë segment. Ndriçim, sinjalistik, rrugët pa gropa është problematik shumë e madhe, sidomos në autostradat. Për mua është shumë e vështirë, fakt, se unë kam edhe probleme me sytë edhe. Nuk shikoj minatën. Gjysma e aksit është e pandriçuar, ose një pjesë të kohës së këtij të rrugës është nuk ka ndriçim. Po një pjesë asaj po ta shihni, e kupton, në pjesë hapësira nga asfalti deri te trotuari s'ka fare, është e hapur, në çështë se po, çështë e shikon në disa vende. Do donim që ti kishim tëra, dritat, rrugë të shtruara, sinjalistikën. Gjobat i vinë si me rregull të Europë këto, po ndriçimi në rregulla fshati. Tiran-Durrës nuk është i vetmi aks që është në errësirë, pasi edhe në të tjera rrugë mungojnë dritat. Përshkimi autostradës Tiran-Elbasan është po ashtu i vështirë, ndonse klasifikohet autostradë me shpejtësi maksimale 110 km në orë, nuk mund të shfrytëzosh këtë shpejtësi, pasi është i vështirë udhëtimi në errësirë. Edhe segmenti Tiran-Elbasan është po ashtu një segment tjetër i vendit tonë i cili është i pandriçuar në errësirë totale, siç mund shihet edhe nga këto pamje.